Përshëndetje gjithve, sot jemi këtu për të bërë prezantimin e skuadrës Tiranës në vazhdën e prezantimeve që i paraprinë çeljes zyrtare të fushatës elektorale në datën 25 dhe besoj që ne kemi vënë përpara zgjedhësve të qargut të Tiranës një skuadër e cila është në lartësinë e pritshmërisë publikut të të gjitha moshave, të të gjitha kategorive për të pasur një zgjedhje e cila në bazë të sistemit të ri zgjedhor, nuk është vetëm një zgjedhje për partinë në tërësi, por është një zgjedhje preferenciale për një kandidat apo një tjetër. Dhe së pari dua të shpreh mirënjohjen time që të dyja zonjat e nderuara që janë në dy krahët e mi e pranuan ftesën për të bërë pjesë e kësaj skuadre si një detyrim qytetar, si një angazhim profesional dhe edhe si një akt i cili në gjykimin tim flet shumë për faktin se sa më shumë partitë politike të kenë ambicien dhe vullnetin për të bërë pasqyra të shoqërisë, pa tjetër aq më shumë janë mundësit që kjo të ndodhë dhe që në nivelin më të lartë përfaqësimit të çdo partie që është kuvendi i Shqipërisë, njerëzit të identifikohen jo thjesht me një parti, por me vetveten. Ta gjejnë veten e tyre duke parë në një skuadër profile dhe eksperienca të ngjashme me tyret dhe duke gjetur në këto profile dhe eksperienca arsyen për të qënë më besim plot, për të pasur më shumë besim tek politika si një mjet për të realizuar qëllimet më dha dhe të përbashta. Nga ana tjetër është e qartë që qoftë zgjedhja e Luljetës, që zgjedhja e Najadës nuk janë zgjedhje të rastishme në një kohë kur ne jemi detyruar të përballemi me dy sfida të jashtëzakonshme, të cilat faktikisht e kanë thyer mes mandatin ton të dytë duke bërë që prioritetet tona të spostohen në dy drejtime të paparashikuara më parë. Nga njëra anë rindërtimi pas goditjes së rënd të tërmetit të 15 muajve më parë dhe nga ana tjetër përballja me sfidën globale të pandemisë e cila e sprovoi deri në fund sistemin tonë shëndetësor dhe na sprovoi deri në fund edhe si shoqëri në kushtet as pak të leta kur ne jemi në një proces transformimesh dhe edhe pse kemi bërë shumë në të gjitha drejtimet dhe posaçërisht në drejtimin e shëndetësisë, ajo që mbetet ende për të bërë në mënyrë që shëndetësia jonë të shkojë në një nivel tjetër nuk është pak. Dhe sigurisht që
vjen natyrshëm edhe pyetja se çfarë do të mund të kishim bërë, si do mund ta përballonim si shoqëri goditjen nga virusi nëse nuk do të kishim bërë gjithë ato punë të mëdha që janë bërë në sektorin e shëndetësisë në të gjitha vitet që i pararendën kësaj goditje. Është e paimagjinueshme ta mendosh se çfarë mbështetje, se çfarë përkujdesje, se çfarë mundësie do kishte sistemi ynë shëndetësor të përballej duke ju qëndruar pranë njerëzve në nevojë për mjekët, nevojë për infermierët, nevojë për sallat e reanimacioneve, nëse virusi do të kishte zbritur në këtë vend jo shumë vitën parë, po disa vitën parë, kur spitalet edhe kur sistemi ynë ishin në një gjendje që thua është e mjerueshme, është pak. Dhe sigurisht që prania e Luljetës dhe Enajadës në këtë skuadër është në një anë adresimi i nevojës përfaqësimit tek kategori profesionistësh dhe individësh që kanë pasur një rol të jashtëzakonshëm në këto 15 muaj të fundit, nëse nisemi që nga tërmeti. Dhe nga ana tjetër është dhe shprehje e vullnetit ton për të çuar deri në fund përballjet e nisura dhe që janë në vijim, qoftë me zhbërjen totale të gjurmëve të tërmetit, gjë që besoj fort se do të jetë një realitet deri në pranverën e ardhshme, kur faktikisht do të jenë kryer të gjitha punët e nevojshme për të sistemuar të gjitha familjet që kanë nevojë të kthehen në një shtëpi të re, qoftë për të dalë përfundimisht nga tuneli i kësaj pandemie e cila e ka shtrënguar fort hapësirën e gjithë aktivitetit normal të vendit edhe të njerëzve. Dhe unë mendoj që ne kemi të gjitha arsyet që të ndihemi krenarë për çka kemi bërë dhe të ndihemi të sigurt për ato që vjen, sepse çka kemi bërë në këto drejtime dhe në përgjithësi, mbase nuk mjafton fare për të qenë të kënaqur, por me siguri delet e pronë për të garantuar gjithë se ne jemi e vetmja forcë që kemi idenë se si mund të arrim aty ku duhet dhe që njëkohësisht kemi eksperiencën dhe aftësinë për të arritur aty ku duhet. Nga ana tjetër, besoj që për te këtyre dy sfidave të mëdha që janë në sytë të gjithëve dhe që janë prioritete të përditshme të punës sonë, në të gjithë drejtimet e tjera ne jemi në gjendje të themi me plot gojën që çka është bërë është përsëri një provë e faktit që ne e dim se ku duhet të shkojmë dhe e dim se si do të shkojmë aty ku duhem për ta bërë Shqipërinë të ardhmen tonë, për ta bërë Shqipërinë të ardhmen e fëmijëve tanë, për ta bërë Shqipërinë zgjedhjen e parë të kujdo, për ta bërë Shqipërinë një shtëpi të përbashkët ku gjithë fëmijët e këtij vendi nesër të ndihen krenar, jo thjesht për historinë, apo jo thjesht për
rënjit e tyre, po të ndjen krenar për ato që shpia jone për bashkët është për ta. Natyrisht është shumë e bukur ta thuash, është e lehtë ta thuash, por është shumë e vështirë ta bësh. Dhe unë besoj që në fund fundit Partia Socialiste është krijuar dhe është rritur pikërisht për të bërë gjërat më të vështira, për të bërë të mundura gjëra që me tjerët janë bërë thjesht pa mundura, dhe për t'ja dalë edhe aty ku duket sikur është e pa mundur. Nuk duhet të zgjatem me hyrjen në këtë prezentim, por sigurisht duke ndarë këtë prezentim edhe me tjerë që janë këtu të pranishëm, besoj që është mënyra më e mirë për të quar qartësisht të këtë gjithë mesajin tonë dhe për të treguar për të gjithë gatishmërin që ne kemi dhe njëkohësisht për të treguar se skuadra jonë është një kombinim i eksperiencës, i aftësive të fituara në një rrugë të përbashkët, sfidash edhe betejash, por edhe i energjive të reja që vinë nga gra dhe vajza, djeme burra që janë bashkuar këse skuadre për këtë ndeshje të radhës në 25 prill, dhe natyrisht edhe i profileve dhe eksperiencave të krijuara në rrugë të ndryshme të jetës, jashtë asaj që ka qënë prej disa vitesh tani më rruga e atyre që përbëjnë, si thua, dhe boshtin e eksperiencës dhe të vazhdimësis kësaj skuadre që quhet Partia Socialiste. Dhe në ndërkohë unë jam shumë i bindur që ne kemi kapacitete qeverisë të plota edhe të shtuara në gjithë këtë periudhë kohe kur kemi drejtuar vendin prej 7 vitesh e kusur dhe kur kërkojmë të kemi një mandat tretë, një mandat tretë që i duhet pa tjetër vëndit për të bërë përfundimisht të pakthyeshëm çdo proces transformimi dhe për të mos përsëritur historinë e cila në të shkuarën në më shumë se një rast ka treguar se kur drejtimi shkon në krahun e atyre që janë përballë nesh, gjërat për vendin nuk shkojnë në drejtimin e dur. Dhe eksperiencat e mbarshme janë kuptim plota për gjithë ata që duan t'i shohin, t'i lexojnë ato pa tifozlëk edhe pa atë anësinë parajykuese që dikton të qenit të palë në gjykimin e këtij procesi. Dhe pa diskutim që ne jemi të vetëdijshëm po ashtu se shumë çka mund të ishte bërë ndryshe dhe patjetër që në këtë rrugë edhe ne kemi bërë gabimet tona, disa të pa evitueshme, disa ndoshta të evitueshme, disa i dim, disa ndoshta nuk i dim, por është e sigurt që në tërësinë e tyre punët tona kanë qenë dhe mbeten punë që janë në shërbim të përparimit vendit dhe është e sigurt që vendi sot është pakrahasimisht më i përparuar se ç'ishte kur ne morëm detyrën. Sigurisht nëse e shohim vendin sot me sytë të ardhmes, jemi ende larg asaj pike ku ne duam dhe mund të mrim për ta lënë pastaj stafetën tek të tjerë. Por duke pasur parasysh se
nga e ministru është e padyshimt që zgjedhja është shumë e qartë. Është shumë e qartë edhe për faktin se ndërkohë që ne në këtë proces kemi vazhduar të bëjmë përpjekje të sinqerta dhe përpjekje serioze për të ripërtrirë, për të energjizuar, për të adoptuar me kohën, për të vazhduar të jemi në lartësinë pritshmërisë qytetarëve. Nga ana tjetër kemi një skuadër e cila është një konglomerat materialesh të konsumuar atë të shkuarës. Dhe faktikisht është e paimagjinueshme ta mendosh që Shqipëria mund të ribjerë në duart e atij konglomerati njerëzish që e kanë bërë historinë e tyre, e kanë lënë gjurmën e tyre shumë më shumë për keq se sa për mirë, kur kanë pasur mundësi të marrin përsipër një detyrë, ndërkohë që ajo që sot i duhet vendit është as më shumë as më pak, po vazhdimi me edhe më shumë energji, me edhe më shumë forcë, me edhe më shumë kurajo, me edhe më shumë përkushtim dhe vendosmëri i të gjitha reformave dhe i të gjitha punëve të nisura. Kemi bërë shumë, ka shumë për të bërë, po ka dhe shumë për të humbur vendi në këto zgjedhje. E për këtë arsye, betejë jonë është kaq e rëndësishme për vendin dhe është kaq e rëndësishme për të ardhmen, dhe madje është shumë më e rëndësishme për vendin dhe për të ardhmen se sa për të gjithë ne që jemi këtu në nivelin personal. Unë doja kaloja fjalën Ogertës, e cila besoi që na ka përfaqësuar denjësisht në një detyrë që ka qenë pa diskutim detyra më e vështirë kësaj periudhe, detyra më e vështirë që dikush mund të kishte mbi supe në këtë kohë pandemie në krye të sektorit shëndetësisë, në krye të një sfide të jashtëzakonshme ku nuk pati vend sa do të zhvilluar që nuk u sprovua deri në fund dhe ku nuk pati vend sa do të zhvilluar që nuk njohu vështirësi të paimagjinueshme për vetveten duke pas parasysh nivelin e zhvillimit dhe besoj që deri tani që flasim fal drejtimit të sektorit nga Ogerta dhe sigurisht pa diskutim fal punës jashtëzakonshme të bërë nga gjithë skuadrat e mjekëve, të infermierëve, të ekspertëve, të gjitha pjesëve të sistemit shëndetësor, ne ja kemi dalë që të qëndrojmë në një ekuilibër të arsyeshëm. Me procesin e vaksinimit që do të vazhdojë të intensifikohet, fal edhe disa marrëveshjeve të tjera që ne kemi në proces, jam i bindur që ne do të dalim dhe në ambicien për ta bërë këtë sezon turistik më të lehtë, pikërisht duke vaksinuar shumë njerëz dhe duke këputur në shumë pjesë zinxhirin e infektimeve, ndërkohë që mbetemi të bindur dhe optimist se objektivi shumë ambicioz për ta përfunduar krejt procesin e vaksinimit deri në pranverën e ardhshme është një objektiv i arritshëm dhe ne do t'ja dalim që ta realizojmë. Faleminderit kryeministër. Unë jam krenare në fakt që jam pjesë e një skuadre fituesish, skuadrës së Partisë Socialiste të Tiranës, dhe që jam e bindur që në zgjedhjet e 25 prillit do të jetë Tirana ajo që do të jetë lokomotiva e fitores Partisë Socialiste. Jam shumë krenare që jam pjesë e një force politike që ka në gjak progresin, që ka vështrimin tek e ardhmja, por që këmbët i ka të ngulura në tokë pra njerëzve. Ndaj jam e bindur që
sot më shumë se kur, ashtu si kur se populli e ka treguar gjithmonë, do t'jetë i mëndshur në vlerësim, do t'jetë mëndje kthjellët në gjykim. Për të votuar në zgjedhjet e 25 prillit Partinë Socialiste të Shqipërisë. Sepse vota për 25 prillin nuk është thjesht një vot për t'u hedhur në kuti, është një vot që do të bëj një herë për gjithmonë ndarjen mes dy botëve, mes shkatrimit dhe ndërtimit, mes regresit dhe progresit, mes cinizmit dhe solidaritetit, dhe jam e bindur që ashtu si kurse kemi treguar që kemi qëndruar edhe sfidave më të mëdha që qoftë tërmeti i 26 nëntorit të 2019, por gjithashtu edhe pandemia, që në fakt vuri në një sprov të gjithë sistemet shëndetësore dhe gjithë vëndet, në fakt, gjithë botë, tregoi që ne qëndruam në lartësinë e detyrës. Por ajo çfarë dua të them është se sikurse e kemi menaxhuar dhe vijojmë ta menaxhojmë çdo ditë këtë sfidë të pandemisë nëpërmjet një ekipi fantastik të Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, por mbi të gjitha me forcën dhe sakrificën e gjithë ekipit të mjekëve dhe infermierëve. Dhe jam krenare në fakt që profesoresha Najada si një simbol i luftës kësaj pandemie, këtij virusi të rrezikshëm, është këtu si një profesioniste e denjë, si një përfaqësuese, si një zë i të gjithë atyre që në frontin e parë luftuan dhe çdo ditë janë duke sakrifikuar për të shëruar jetë njerëzish. Dhe jam e bindur që ne në datë 25 do të rinovojmë kontratën me shqiptarët, sepse e kemi kredon e forcës tonë politike që bëjmë atë që themi dhe që premtimet i kthejmë në vepra. Ndaj fal edhe skuadrës tonë Tiranës, e cila është një skuadër njerëzish të jashtëzakonshëm, profesionistësh, në çdo fushë, dhe politikanësh të vërtet, dhe gjithashtu dhe profesionistësh që vinë dhe bashkohen rishtasi, ne do t'ja dalim të jemi skuadra fituese dhe lokomotiva që do drejtoj fitore në Partisë Socialiste. Faleminderit. Faleminderit Ogerta, dhe ndërkohë paralelisht dua që t'i kaloj fjalën e Tildës duke pas parasysh se Tilda është një nga ata që janë bashkuar skuadrës son në proces, jo që është në kryetherës, është përfshirë në qeverisjen e vëndit duke ardhur nga shoqëria civile dhe si kontributore për reformën në drejtësi. Ka marrë drejtimin e një dikasteri shumë të rëndësishëm në tërsi dhe gjithmonë, po sidomos në këtë fazë kur drejtësia është një sfidë e madhe e Partisë Socialiste dhe kur reforma në drejtësi është një produkt i jashtëzakonshëm, i një vullnetit i jashtëzakonshëm dhe një vendosmërie të jashtëzakonshme, që Partia Socialiste ka investuar pa asnjë lëkundje qysh në momentin e parë në arenën e komplikuar politike, dhe që pa Partinë Socialiste as nuk mund të imagjinoj. Natyrisht që reforma është produkt i një përpjekje kolektive, por të qenit në krye të Ministrisë Drejtësisë në këtë periudhë nuk ka qenë një pozicion i lehtë
dhe as i lakmushëm me thënë drejtën, për shkak të mbajtjes një pjese jo të vogël të Baltës që ne na shoqëron vimësisht çdo ditë për çdo punë, për çdo reformë, për çdo hap që ne hedhim dhe unë besoj që ne të gjithë kemi të gjitha arsyet që t'jemi të vërtet krenarë për punën e bërë në këtë drejtim nga të gjithë ata që janë përfshirë drejt për drejt, po dhe nga të gjithë tjerët që kanë qenë forca e madhe mbështetëse e reformës në parlament apo në qeveri, dhe po ashtu kemi gjitha arsyet që të ndihemi mirë në vlerësimin e punës bërë nga Etilda, e cila përfshihet në skuadrën tonë përfaqësuese për herë të parë dhe ngulon një nga zonat e kryeqytetit, duke faktikisht përveç tjerave dhe jo vetëm Etilda, po edhe të tjerë që janë këtu të përfshira dhe të përfshirë, dhe një mesazh të qartë për të gjithë ata që kanë diçka për t'i dhënë shoqërisë në rrugën e tyre, në vijën e tyre të formimit profesional, dhe që kanë edhe ambicien dhe dëshirën për të qenë kontribus shoqëror përveç se kontribus profesional, si që janë të gjithë profesionistët kudo. Etilda, të lutem. Faleminderit, kryeminister. Unë ndihem e privilegjuar në fakt që jam pjesë e kësaj skuadre dhe gjej rastin që t'ju falenderoj ju, të falenderoj Partinë Socialiste, të falenderoj drejtuesin politik të Qarku Tiranës, zotin Veliaj, të cilët më dhatë besimin për të qenë pjesë e skuadrës së Partisë Socialiste në Qarkun e Tiranës. Dhe besoj ashtu si para 4 vjetësh më dha besimi për të drejtuar Ministrinë e Drejtësisë, për të ndërmarrë misionin e Ministrit të Drejtësisë në atë moment ku pritej zbatimi reformës në drejtësi, priteshin rezultatet konkrete të reformës në drejtësi. Besoj që në këtë moment kam dy fish përgjegjësinë për të shpërblyer me punën time, me angazhimin tim edhe me qytetarët në zonë, pikërisht këtë besim që më është dhënë dy herë. Padyshim unë është, për mua është hera parë që jam pjesë e listës përfaqësuese të Partisë Socialiste, pavarësisht këtij angazhimi në detyrën që kam patur, por besoj që rezultatet e reformës në drejtësi, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar, janë realitete të prekshme tashmë. Është e vërtetë që kemi ende shumë për të bërë si për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, po tashmë janë hedhur bazat kryesore, mekanizmat të cilat priten të sjellin rezultatet në katërvjeçarin e ardhshëm. Zgjedhjet e 25 prillit do të na përballin me gjykimin e njerëzve dhe nuk kam as më të voglin dyshim që njerëzit do zgjedhin Partinë Socialiste, e cila ka në zemër të gjithë politikave të saj forcimin dhe konsolidimin e shtetit të së drejtës, me reformën drejtësi, me luftën kundër korrupsionit, me luftën kundër krimit të organizuar. Dhe pas më të voglin dyshim, besoj fort që në 25 prill, qytetarët do të zgjedhin dhe do të votojnë bindshëm Partinë Socialiste, sepse është e vetmja forcë politike që garanton sigurinë e jetës e njerëzve, garanton që ndrushmërinë e zhvillimit të këtij vendi, garanton të ardhmen, garanton drejtsinë dhe ajo çfarë shumë e rëndësishme, garanton barazinë e njerëzve për para drejtsisë. Faleminderit. Faleminderit, Etilda. Dhe me mirë kuptimin e gjithë, sepse jemi një grup shumë i madh dhe është e pamundur që të
mund të flasin të gjithë në këtë katror në formë rrethi. Unë doja që në emër të gjithë atyre që nuk ka nevojë për vizibilitet veçantë sepse kanë prej disa vitesh që janë në këtë arenë, të flasi më i riu prej tyre, që është Pandi, i cili meriton fakt të ketë gjithë mbështetjen tonë, se është dhe i 19-ti, edhe është në atë zonën e rrezikut, kështu që me të gjithë solidaritetin për Pandin që është i 19-ti, unë po jap fjalën edhe për një arsye tjetër, sepse duke qenë se mbas meje Pandi është i dyti që ka marrë gjithçka nga Partia Socialiste, dhe për këtë ai është i vetëdijshëm, siç jam edhe unë plotësisht i vetëdijshëm. Është treguar shumë i gatshëm që t'i përgjigjet edhe asaj që është kërkesa e natyrshme e kësaj betaje, që Pandi të jetë veçanërisht aktiv në këtë fazë të ndeshjes, kur faktikisht të fillon zyrtarisht fushata për pak ditë, dhe kur sigurisht ne duhet të jemi shumë të pranishëm, jo vetëm në territor, në komunikimin e afërt me njerëzit, që është një gjë që e kemi bërë prej kohësh dhe që po e bëjmë intensivisht, po edhe në komunikimin publik. Tani, unë të ndrejtën në emër të gjithë kolegëve, kam një lloj presioni për këto zgjedhje, por ky presion nuk vjen nga fakti që jam numri 19 në listë, por vjen nga pesha e përgjegjësisë që besoj e ka çdo kush nga ne, që nga numri 1 deri tek numri 36. Dhe kjo ka të bëjë me faktin që Tirana shesh betejën kryesore e kësaj fushate elektorale. Po këtu nuk shtohet fjala vetëm për të diskutuar matematikën. Se do fitojmë 19, se do fitojmë 20, se do fitojmë 21, apo se do fitojmë shumë. Këtu çështja shtrohet pak më thelbësore. Së pari, ky ekip nuk është një ekip mbijetese. Ky është një ekip shpresë, i cili bën një diferencë shumë të madhe me ekipin që publiku i Tiranës ka përballë. Ekipi që kemi përballë është një grup njerëzish që përpiqen të mbijetojnë politikë. Kurse ekipi jon është një ekip i cili ju bën të qartë të gjithë njerëzve, po në radhë parë socialistëve dhe votuesve të Partisë Socialiste. Ata që e kanë përkrahur Partinë Socialiste në ditë vështira, dhe tani jemi shumë afër shkruajtjes së historisë, marrjes së një mandati të tretë. Por kjo nuk është dhe kaq e thjeshtë. Nuk është kaq e thjeshtë sepse ne jemi skuadra që përfaqëson Partinë Socialiste për të marrë mandatin e tretë në kryeqytetin e Shqipërisë, i cili nuk është thjesht kryeqyteti i Shqipërisë. Është një Shqipëri e kondensuar që mbart brenda kryeëndrat, mbart brenda kryeshpresat dhe mbart brenda kryekërkesat. Dhe përballë ekipit të mbijetesës, ne kemi ardhur pa diskutuar me njëri tjetrin se kush është i pari, i dyti, i treti, vija e zjarrit apo vija e sulmit. Në thelb ne jemi një ekip ku të gjithë bashkë, pavarësisht nëse kanë ardhur ditën e parë apo kanë këtu prej vitesh, mendoj se ja kemi vënë vetes qëllimin se konkurencën kryesore ne kemi me kundërshtarët tanë dhe jo me njëri tjetrin. Prandaj, mbase edhe si pak më i vjetri, dëshiroj t'i drejtojmë publiku të Tiranës, për cilin do nga kolegët tanë që janë në këtë listë nga i parit e 36-ta, votën për se cilin për tyre e kanë radhë parë votë për Partinë Socialiste për të vazhduar këtë ndryshim, i cili i ngjan paka shumë edhe si ky stadium
i ri në njën e cilit ne po bëjmë këtë takim. Themelin a i e ka tek Qemal Stafa, por mbi të ngrihet krejtësisht diçka tjetër. Ashtu siç ne po përpiqemi dal nga dal të ndërtojmë një shtëpi të re, jo vetëm për shqiptarët e këtij brezi, por dhe për shqiptarët e brezitarshëm. E Tirana, kryeqendra, ka më shumë kërkesa se cilado pjesë e Shqipërisë, sepse këtu flë kryeqendra. Prandaj kemi detyrimin të bëjmë një kryefushat. Ju faleminderit. Faleminderit. Fakt 19 është i vetmi numër që un mund të përmend, sepse për sa më takon un di dhe do përmend vetëm numrin e Partisë Socialiste dhe Partinë Socialiste. Pastaj i takon të gjithëve të bëjnë zgjedhjen e tyre për çdo njërin nga kandidatët apo kandidatët që preferojnë. Por 19-a është një numër që unë e përmend e para se është numri i pandit. E dyta sepse është objektivi i ynë minimal në Tiranë. E treta sepse ne në Tiranë do fitojmë 20 deputet. Dhe e fundit unë e bindur që pandi kur të jetë 20-i në zgjedhjet e tjera do të flas për teatrin e ri kombëtar, njësoj si shfori për stadiumin sot, se këtë takim sigurisht në kushte të pashtrënguara nga pandemia dhe me siguri edhe me komunitetin artistik rreth rrotullut, pas 4 vjetësh do ta bëjmë tek teatri i ri kombëtar. Kështu që për gjitha këto arsye numri 19 është i veçantë. Dhe besoj që nuk i vjen askujt keq dhe shpresoj që Elisës mos t'i mbetet hatri që unë përmend vetëm numrin 19. Faleminderit pandi realisht sepse kur e thua ti është edhe më bindse për elektoratin ngri sesa kur e them unë që realisht për te të gjithë amësis që ne e kemi dhe s'kemi se si nuk e kemi, po unë nuk e konceptoj dot si njëri që kam lindur në Tiran, njëri që jam rritur në Tiran, si njëri që kam drejtuar Bashkinë e Tiranës, Bashkinë e Tiranës së madhe të pikrisht asaj që tha pandit, një Shqipërie të mbledhur këtu me të gjitha krahinat, me të gjitha shtresat, me të gjitha lidhje dhe mundshme që mund të imaginohen që ka vetë Shqipëria, që në vitin 2021, partia që lindi nga lëvizja studentore për të përmbysur regjimin komunist, i del për para zgjesve dhe zgjeseve të Tiranës, i del për para publikut kryeqytetit dhe i kërkon votën për të marë drejtimin e vëndit me atë skuadër që pandi thashe mbi e tesës, po nuk e konceptoj dot se çfarë arsye mund të ketë që ajo që është edhe esenca, që është edhe shtylla kurrizore e asaj skuadre, të mbijetoj realisht. Nga Fatmir Mediu tek Dashej, tek Shpëtimi Drizi, tek Mesila, tek Dulja, një hata e madhe. Të mendosh që Tirana e vitit 2021, Tirana që ka hyrë në dekadën e re të shekullit të ri,
të votoj për këto mbetje të shekullit kaluar, që në fakt e patën mundësin qysh në shekullin kaluar ta tregojnë veten, jo një herë po, më shumë se sa, një herë dhe e treguan se për sa vlejnë. Unë ai bindur që sikur ne të kishim kapacitetin të bënim një eksperiment dhe ta rikthenim filmin e historisë dhe të rikthenim protestat studentore dhe në atë shesh atje përballë asaj turmës me 100.000 veta që kërkonin të hiqnin emrin e Enver Hoxhës nga universiteti, të projektonim në një ekran të madh skuadrën e Tiranës të vitit 2021, do iknin të gjithë me vrap. Do iknin të gjithë me vrap. Jo më të vazhdonin të protestonin. Është e pa konceptueshme ti të mendosh për te çfarë njerëzit mund të kenë arsye shumë legjitime që të kenë rezerva, pakënaqësi, refuzim, po duash ndaj nesh që të investojnë besim tek ajo skuadër. Të investojnë besim tek një skuadër e cila në Tiranë ka shëmbulltyrën e vetë më katastrofike, por në themelin e vetë ka faktikisht një kombinim fatal. Një kombinim fatal personash që larkë qoftë i bie tjen ata që nesër kontrollojnë drejtsinë, kontrollojnë ekonomin, kontrollojnë Shqipërinë me një lider që nuk është lider, është thjesht një administrator, dhe me Ilir Medën, Monikën dhe Saliun që luajnë nga mbrapa të gjitha fijet e atij teatri kukullash. Është realisht e pamundur ta imagjinosh që mes kujt do qoftë në këtë skuadër dhe shumë kujt në atë skuadër, se nuk po i fus të gjithë në një thes, nuk po them që të gjithë janë njësoj, se s'janë kur askund njësoj, por ajo që peshon në atë skuadër, ai që është boshti asaj skuadre, aty ku rrie, ku buron vendimmarrja asaj skuadre, është një katastrofë. Një katastrofë. Dhe zgjedhja në këtë rast është e qartë njësoj si që është qelli që kemi mbi krye. Megjithatë, ne do të bëjmë detyrën tonë dhe do të bëjmë gjithçka na takon për të bërë shumë të qartë për këdo, edhe për ata që nuk e kanë të qartë, por janë të interesuar ta dinë, se për ata që i kanë veshët dhe sy top dhe nuk duan të dëgjojnë dhe nuk duan të shikojnë, nuk ka çfarë bën askush, as ne. Por për ata që duan të dëgjojnë, për ata që duan të shikojnë, do bëjmë çmos që të bëjmë qartë që çfarë katastrofe është ajo skuadër. Një skuadër që e ka regresin shkruar në lulet ballit dhe që e ka të gjithë biografinë e çdo lojtari kryesor apo domethënës së saj publikisht të shkruar në vite si një biografi dështimesh, dështimesh dhe vetëm dështimesh. Në ndërkohë, në këtë skuadër për Tiranën dhe në gjithë skuadrën tonë kombëtare, ne kemi vërtet
një harmonizim mes grave dhe vajzave, djeve dhe burave, mes moshave po ashtu, eksperiencave e thash dhe mpar dhe zdolodhim së përsërituri, dhe pas pandit doja që t'jevja fjallën Borës, e cila është një nga shëmbujt si pas me kuptim plot të skuadrës son, një studente shumë e zonja e këthyër qysh në kryet herës kur ne fituam mandatin e parë dhe që sot është këtu si vimësi e natyrshme një procesi përfshirë dhe aktivizmi, pavarësisht se edhe pse u dha mundësia në fillim fare në atë programin e përfshirës studentëve të këtyre nga jashtë në administratë që ajo të fillonte një punë në administratë, ishte vendimarja saj për të larguar dhe për të sfiduar veten në sektorin privat, dhe është vërtet knajsi që kemi në skuadër sot që kanë kaluar 7 vjet e pak nga kthimi i saj, dhe që ajo është këshilltare në një nga institucionet tona, po është këshilltare e emëruar jo nga ne, po nga një institucion ndërkombëtar financiar që asiston qeverinë tonë. Dhe besoj që ky është fakt që flet vetë, qoftë për rritjen profesionale, qoftë për kapacitetet që Bora sjell në skuadrën tonë. Faleminderit, kryeministër. Ndje se kështu është kur në ka pret fjallën, mendoj që shumë për ju shtu, ndoshta do kishin më shumë për të thënë, po edhe unë duat ndaj me ju këtë eksperiencën time dhe faktin se sa e privilegjuar jam që pas 7 vitesh në Shqipëri, ndonë se dhe kur u ktheva, dëshira parë ishte që të bashkohesha me qeverinë dhe të isha pjesë e saj. Kjo nuk ndodhi, sepse ju bashkova disa institucioneve tjera, po tashmë, mbas 7 vitesh qeverisjet Partisë Socialiste dhe qeverisjet kryeministrit Edi Rama, tashmë jam këtu me ju dhe bashkuar me ju. Fal një nisme shumë bukur, fal deputetit që duam, ku shumë të rinj dhe të reja kandiduan. Unë isha një për përzgjedhurave dhe shpresoj që ti përfaqësoj denjësisht të rinjt bashkë me juve. Por duhet thënë se ndonë se të rinjt shpesh ankohen edhe shprehen për gjërat që nuk pëlqejnë. Kam dëshirë që të rinjt të bashkohen me mua për të thënë që e vetmja mënyrë për të ankuar dhe për të ndryshuar gjërat është duke punuar fort, duke angazhuar. Ne nuk mund të ndryshojmë Shqipërinë nga kafja. Duhet pa tjetër të ngrihemi, bëjmë punë për pjekje, të këmgullim fort edhe të mos ankohemi, po t'i vëmë shpatullat punës për të ndryshuar gjërat. Këtë duhet ja them jo vetëm të rinjve, se të rinjt ndoshta po e gjënë më me vëmëndje, po edhe gjithë ju, prindri tanë, gjyshri tanë, që keni luftuar kaj shumë për Shqipërinë, e keni bërë kaj shumë. Do ju lutesh a shumë që mos ndalonit së luftuari, sepse dhe nëna duhet më bështetja juaj. Kështu që gjithë bashkë, si pjesë e Partisë Socialiste, si që jam unë këtu sot, si që jeni gjithë ju këtu sot, ne e kemi të nevojshme. Është një rrugë shumë rëndësishme dhe reforma shumë të rëndësishme, që ne duhet i vazhdojmë. Dhe mendoj që jemi realisht e vetëmi alternativë. Në qofse dhe ju, njësoj si unë, besoni që Shqipëria është ardhmja jonë. Ju faleminderit. Faleminderit, Bora. Në këtë skuadër fal asaj nisme që ne ndërmorëm për hapur më shumë procesin e përzgjedhjes pjesëtarëve të skuadrës, po edhe për të gjetur rrugë që për të reja dhe të rinj që janë skeptik ose që e kanë natyrshëm të vështirë që të afrohen me Partinë Socialiste në rrugët tradicionale
duke kërkuar se ku është organizata e partisë për të regjistruar siç e kërkova unë kur isha më i ri dhe Pandi nuk më ndihmoi në atë kohë, po e gjeta. Rruga e aplikimit në një platformë online u duk një rrugë interesante për ta provuar si fillim dhe reagimi ishte realisht shumë inkurajues. Është eksperienca e parë, jam i bindur që në të ardhmen do përmirësohet dhe me siguri do sofistikohet kjo mënyrë ose të tjera mënyra do të gjenden në hapësirën e pafundme që jep bota digjitale. Por mbi 1500 të reja dhe të rinj dhe jo vetëm në mosh, po edhe të reja dhe të rinj në një mosh më të madhe, të reja dhe të rinj edhe në moshën e Pandit u përfshin. Dhe nuk ishte e lehtë bëje një përzgjedhje, sidoqoftë ajo që është e rëndësishme është që mesazhi besoi u përcoll, ashtu si kundër është e rëndësishme që të gjithë ata që nuk u përzgjodhën ta dinë që janë pjesë e jona, ta dinë që ka me siguri një përgjegjësi për të marrë edhe për ta pas fitores, sepse skuadra e on përfaqësuese është kjo, por zinxhiri i skuadrave që na duhen për të bërë të gjitha ato punë që kemi dhe për të përmbushur të gjitha detyrimet është shumë më tepër se sa kaq sa jemi ne këtu apo sa janë përfaqësuesit tanë në kuvendin e Shqipërisë. Dhe një tjetër rast që unë e shumë admirim është rasti i Fredit që vjen faktikisht në këtë skuadër nga një eksperiencë komplet tjetër, vjen nga një komunitet i cili asnjëherë nuk e ka pasur mundësin të përfaqësohet, i cili ka të gjitha arsyet që të ndjehet gjithmonë në nevojë për një mbështetje veçantë, që është komuniteti i jetimëve, nuk është një komunitet i vogël. Dhe Fredi është një nga ata që e provuan atë mundësinë e tyre duke aplikuar në platformë dhe faktikisht është përzgjedhur sot. Dhe unë jam shumë krenar që skuadra e Partisë Socialiste e ka atë në gjirin e vetë si një përfaqësues aktiv të atij komuniteti, si dikush që e ka krijuar një familje dhe nuk i ka kthyer shpinën atyre që ishin dhe që janë vëllezërit dhe motrat nga fati, jo nga prindrit. Dhe ka qenë shumë e veçantë për mua biseda që kam bërë me Fredin. Dhe i kam thënë që me të njëjtën lehtësi dhe thjeshtësi që ai më ka treguar mua mbasi u përzgjodh, arsyet që shtyn që të hy në këtë rrugë, t'i ndaj edhe me këdo që do të takoj për gjatë se rrugë, sepse realisht është një dimension i politikës që ne duhet gjithë bashku të përpiqemi të afuqizojmë, që është dimensioni njerëzor edhe dimensioni i komunikimit në një nivel tjetër, që është niveli një komunikimi mes njerëzish edhe jo mes lojtarës që përballen në një arenë, edhe pse kjo është e letë të thuash, po s'është as pak e letë që ta bësh, Fred.
E po s'ke zë. Më gjoni? Po, po tani. Përshëndetje të gjithëve. Zotë kryeministër, faleminderit. Në radhë para ajo që dua të them është për komunitetin tim, për komunitetin e shumë kategorive të ndryshme sociale në këtë vend, është një gjë e zakonshme që ndodh pas 30 vitesh, kur ne na u dha mundësia që të jemi pjesë e proceseve vendimareve, jo sepse gjatë këtyre 8 viteve të cilët ju keni qenë qeverisje nuk e keni pasur kujdesin e veçantë ndaj kategorisë sonë. Më lejoni ju t'ju informoj dhe t'ju them që jeta ime deri në këtë moshë ka qenë shumë e vështirë, ka qenë malore, ka qenë në njëherë mund të them që ka qenë e pamundur për të arritur shumë gjëra, por ajo që mund të them është që e vetmja gjë që neve na ka mbajtur frymën gjallë është shpresa, e cila ishte shpresa për të shpresës, sepse ne jemi një komunitet i cili jemi zhvilluar, jemi ndërtuar, jemi formuar nga një shoqëri e cila është një shoqëri solidare, ku mbi të gjitha para pak vitesh kalon shumë për të dëshiruar aspekti politik apo aspekti institucional, dhe me lejoni të them që nëse shikoni Fredin sot, Fredi është ajo forca mbi forcën, sepse për rritjen ton, për edukimin ton ka qenë një forcë shumë më madhe për cilën neve na ka ushqyer dhe neve na ka rritur që të jemi më të denjë për shoqërinë dhe të jemi përballë ju sot. Unë falenderoj ju, zotë kryeministër, falenderoj ekipin të cilit mua më përzgjodhi që të jem pjesë e listës, edhe jam i nderuar që jam pjesë e listës fituese të 25 prillit dhe ndoshta me hyrjen time në këtë listë, ajo që dua të përcjell vazhdimisht në takimet e mia të vazhdueshme është dua të them që prioriteti i qeverisë, siç është transformimi i Shqipërisë që ta bëjë më të mundur për fëmijët tanë që të jetojnë në një vend më të mirë, ashtu do të jetë transformimi i komuniteteve të ndryshme sociale për të cilën realisht ka shumë nevojë dhe duhet një dorë shumë e fortë për të arritur që të bëhet ndryshim dhe ata të kenë mundësi që të krijojnë familjet e tyre dhe të jenë të sigurt. Ajo që duhet të them është siç unë pata mundësinë nga 99-at nga fshati Sos, nga shumë njerëz që më mbështetën të krijojnë familjen time sot, pra të kemi djalin tim që të më thotë baba, ashtu dua që edhe motrat e vëllezërit e mi të krijojnë familjet e tyre dhe të jenë të sigurta dhe të jetojnë në këtë vend që duan shumë të jetojnë. Kështu që unë ju falenderoj shumë dhe jam shumë i sigurt që me gjithë ekipin e Partisë Socialiste do bëjmë të mundur jo fitoren, do bëjmë të mundur që se ju sot thoni 20 deputet, unë jam shumë i sigur që ne do të arrim të fitojmë 22 deputet dhe unë jam e bindet plot për këtë gjë. Kështu që shumë faleminderit. Ty zotit ashtu finatin nëse nuk të ndalon njëri të fitosh edhe 23 në që fëse është e mundur, po si do qoftë 19 kemi ne si objektivin minimal, edhe 20 kemi si objektivin maksimal. Pastaj e kuptohet te kalimet e objektivave nuk janë të ndaluara, për kundrazi, janë të mirë pritura. Dhe për të mos ju marë më shumë ko, unë mendoj që duke qënë se ambësirat li në fund tja kaloj fjallën Luljetës, si thua, Sturgjyshes që nuk priti fare për të provuar një çikës nga Balta që hidhet këtu pa kursime, pa karar, pa llogaritur as kushje, as çfarë the, as si e the, ta morën, ta nxorën nga konteksti, ta kthyen mbrapsht në formë balte, por ti ke parë shumë, jo më për të ngjitur larqoft të ngjisi tani që u bërë Sturgjyshe, se i bie pastaj që s'ke mësuar asgjë, po ti ke mësuar kaq shumë sa që Balta ju kthehet atyre që hedhin. Kështu që edhe herë duhet falënderuar, po të jap mikrofonin tim për të thënë disa fjalë. Shkurt fare,
për dy arsye, e para njerë që filloj si kur të fry një qik, e dyta ne inxinjerët i kemi një qik të shkurtra fjalët, s'kemi shumë fjalë. Çdo gjë kisha imaginuar që mund të bëhesha gjyshe, ndoshta dhe sërgjyshe, por që të hynja në politikë, s'më kishe shko në jenë në mëndje, të në drejten. Dhe kur erdi ftesa me shumë dashamirësi dhe me shumë respekt nga Zoti Edi Rama dhe basi më hoqi disa pasigurira, lalieri që i themi ne, dhe duke pasur në konsiderat mendimin e gjitha të njerëzve të njohur të panjohur pas tërmetit që u bëra njohur nga tërmeti, që kërkonin të kishin njerëz si puna ime që janë shumë në Shqipëri, si janë njerëz zakoni shumë, donin që të kishin njerëz të tillë për të përfaqësuar në kuvend apo në vende të tjera, s'ka rëndësi. Unë e pranova ftesën në këtë moshë që jam, duke qenë e bindur për dy gjëra shumë të rëndësishme. E para njerë, se ma kam bërë këtë pyetje në këto dalje televizive pse zgjodhet, sepse është një Partia Socialiste, është një parti shumë progresiste me shumë vizion, që ato që merë përsipër i bënd nuk bën vaki në njerë që të këtë dënë në një premtim e mos e këtë mbajtu ndoshta plotësisht për arsye të ndryshme, jo, po e kam mbajtur. Dhe duhet patur parasysh që në këtë periudhë pati dy ashtu ngjarje shumë të vështira, tërmeti dhe pandemia, të cilat i ndërprerën në një farmase atë punën që kishte për të arritur gjithë objektivat. Unë nuk mund ta lë pa përmendur dhe e kam thënë gjithmonë që njerëzit nuk duhet të harojnë ku e mori Partia Socialiste në 2013, çfarë reforma është jashtëzakonshme, të pakrahasueshme bëri gjatë kësaj periudhe, që s'janë bërë asnjëherë në Shqipëri. Dhe pse duhet patjetër ta votojmë të japim mundësinë e mandatit të tretë që punën e nisur ta çojmë tej për të mirën e të gjithëve, për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e popullit tonë, për të mirën e rinisë që mos gjej rrugën për të ikur po të rikthur në vendin e vet që e kemi të bekuar nga Perëndia. Dhe jam besim plot që me mënyrën e tregoj veten qeveria në këto 15 muaj se sa bukur diti ta menaxhoj një situatë të tillë që se kanë menaxhuar vendet tjera. Nuk duhet domethënë kërkojmë të kemi shtëpinë brenda 24 orëve kur ne kemi shtetet fqinj këtu rreth rrotull. Kemi Italinë që është në shtatshën e më të fuqishmeve në botë, që ka 15 vjet akoma s'prishtrehon njerëzit mbas tërmetit, akoma në rulota janë. Apo kemi shtete të tjera shumë të fuqishme që i te i kaluan tërë kapacitetet e spitaleve dhe s'kizdini ku t'i qoni ma të sëmurë dhe kërkuan ndim nga shtetet e tjera, kurse ne e përbaluam dhe shpresoj, unë si jam eksperta, unë shpresoj që është në rënje të ashti, do më të në arriti pikun dhe do jetë në rënje, por që të bjerë sa më shpejt kjo pandemija dhe ne të marrin forcët, duhet pa tjetër të jemi shumë të ndjekim regullisht të gjitha ato që thonë ekspertët. Jam me shumë besim që ne si skuadë të bëjmë të pamudurën, të më thënë të bëjmë të vëmë gjithë forcët, që Partia Socialiste të fitoj dhe këtë mandat të tretë, që është në të mirën e të gjithëve. Uroj të gjithë bashku të vëmë forcët, të punojmë pa u lodhur, pa pushim me njerëzit, me këdo që takojmë në rrugë, s'ka nevojë të bëjmë mitinje, s'ka nevojë të bëjmë takime kështu për buj, njerëzit të kuptojnë me njerë në çdo lloj bisede që bën me ta. Janë në përgjithësi, se ka njerë themi që nuk marrin vesh, kemi një popull shumë të zgjuar, që i ka provuar mbikurisë dhe nuk bën më, s'ma merë mendje që bën më numra si ato që bërtasin që mëngjesin darkë që kërkojnë konfrontime, që s'kan asnjë kuptim. Nuk zgjidhen problemet as me konfrontime, as me boks, as me mundje. Zgjidhen me diskutime, me argumenta, me mendime shkencore për të çuar aty në parlament gjithë hallet e njerëzve dhe të gjejmë rregullat dhe ligjet që janë ato që secili do t'i rregullojnë, do të çojmë më përpara gjithë shoqërinë tonë. Faleminderit shumë. Po, edhe mbas sëmërsirës dhe një kafe në fund nga Lali. Shumë faleminderit të gjithëve. Ne e themi në gjithë takimet tona që kjo është një skuadër shërbëtorësh, kjo nuk është një skuadër rudhësish. Edhe një shërbëtor i mirë nuk largohet kur nga fusha, nga terreni ku po punon. Edhe përballë kemi një skuadër e cila për 2 vjet iku, la detyrën. Jemi këtu në një stadium, nëse një nga lojtarët do ikte 2 vjet,
nga fusha nuk do kishte shans kur të federohemi një skuadër. Nëse arbitri do ikte nga fusha, nëse ai që punon për mirëmbajtjen do ikte nga fusha, skuadra jo nuk ka ikur kur nga fusha. Ndoshta nuk jemi perfekt, po nga fusha detyrën nuk e kemi lënë kur. Edhe dua ta mbyll të gjithë takim ton modest edhe këtë prezantim të fushatës son me atë fjalë që i thoshte Roosevelti studentëve të sapo diplomuar në Sorbonë. Edhe secili prej tyre kishte dilema çfarë do bënte me jetën e vet. Edhe presidenti amerikan atëherë tha dy mundësi keni. Ose rrini në shkallët e stadiumit dhe komentoni lojën, ose zbrisni në fush dhe jeni një nga lojtarët. Çmimi për të zbritur në fush, siç e përmendi Edi me luletën, është që kur zbret në fush, do të dëgjosh një kor cinikësh, edhe një kor mjeshtrash, edhe një kor gjithologësh, që japin mend si bëhet goli, por në fakt golin mund ta bëj vetëm ai që është në fush. Kështu që ne kemi zbritur në fush, edhe jemi të përkushtuar për një fitore, edhe thash kemi zbritur në fush si një skuadër shërbëtorësh. Ata që e morën shijen e parë, përveç luletës, shumë prej atyre që janë të parë në këtë betejë, kuptuan se çfarë do thot të ndeshesh me murin e gomës të cinikut, të skeptikut dhe të atij që s'ka prekur gjë me dorë. Megjithatë, si kalitje dhe si stërvitje e parë, besoj ka shkuar mbar, edhe unë me zi pres që në këto 32 ditë që kanë mbetur të jetë realisht një sprint. Një sprint i një skuadre që ka bërë një maraton 39 kilometra, por tani është te kilometri i fundit dhe do duhet të ecim shpejt. Unë jam produkt i shumë prej fabulave që dëgjuam sot. Edhe një familje të rritur vetëm me një nga prindrit, edhe i dikujt që erdhi nga jashtë me shumë shpresa, mbaj mend votën time të parë për Edi Ramun kur ai kandidoi për kryetar bashkie, edhe aty kuptova që vota është ka fuqi. Vota ka fuqi. Edhe nëse artikulojmë se çfarë fuqie ka çdo njerëz për të na dhënë këtë besim që ta çojmë deri në fund këtë punë të nisur, nëse arrim të përkthejmë shpresat, ëndrat në kutinë e votimit jo si një stacion, por si vazhdimi i kësaj pune, atëherë do të jemi fitimtar. Edhe për sa kohë që një njerëz si unë që nuk njihte askënd në këtë parti, si ishte djali i prindërve të famshëm, s'kishte lidhjet që kur shikojmë ata që kemi përballë me dhëndër e me kunetër në partinë tonë, as nuk bëhet fjalë, dhe mu dha shansi të drejtoj qytetin ku kam lindur edhe ku jam rritur, atëherë çdo gjë është e mundur. Ju falenderoj të gjithëve nga zemra dhe dalçim të gjithë faqe bardhë.